Përshëndetje, sot po përgatisim një recetë tepër të shijshme burek me gjizë dhe me vezë, ose njihet ndryshe edhe si përpeq. Fillojmë recetën. Në një enë shtojmë 400 ml ujë. Këtu shtojmë një lugë të mesme me kryp, por e mbushim plot. Vazhdojmë e tresim kripën pak me lugë edhe shtojmë miellin. Këto janë krejt përbërësit që na nevojiten për me përgatit edhe brumin e kësaj recete. Vazhdojmë miellin e hedhim gradualisht nga pak derisa të formohet brumi. Në total, për me formu brumin, mu m'u deshtën 560 gram miell, por gjithmonë miellin unë e mati me një matëse digjitale. 560 gram miell dhe po e vreni që brumi nuk bëhet i butë pak më i fort. E lamë brumin që të pushoj për 10 minuta, deri në 20 minuta. Pasi brumi ka pushu, edhe bëhet më i mirë. Vazhdojmë brumin e përzim pak e mandej e ndajmë në pjesë të barabarta. Edhe unë sot kam vendos me përgatit këtë recetë me 20 kuleq. Po vazhdoj po i ndajmë kuleqt apo pjesët e mandej do të formojmë edhe kuleqt e vegjël. Do të përdorim sot një teknikë të hapjes së petës pak më ndryshe nga herat e tjera, por që bëhet byreku më i mirë se sa kur ju mund ta bleni në burektore. Ja vlen ta provoni edhe këtë recetë. Po vazhdojmë edhe po i formojmë kuleqët. Të gjithë kuleqët, 20 kuleq. Pasi t'i formojmë, do t'i lajmë anash ose të t'i lajmë në një tepsi. Pasi kuleqët janë gati, ne marrim kulaçin e parë që ka pushu tash veç edhe fillojmë me e qelë. Vazhdojmë e qelim kulaçin e parë, shtojmë miell nga pak, atë sa kena nevojë. Vazhdojmë edhe e qelim, kështu si në video, edhe kështu do të vazhdoj me të gjithë kuleqët, por jo 20 kuleq për njëherë. Vetëm 10 kuleqët e parë do t'i qelim në këtë madhësi si në video. Për shkak se temperatura janë të nxehta, mos na lëshohet brumi shumë, po vazhdojmë vetëm me 10 kuleqët e parë. Pasi të kemi përfundu, vazhdojmë edhe petat do t'i lyejmë me gjalpë dhe me vaj. Gjithmonë kur përgatisim receta me brum, është mirë me përdor gjalpin, për shkak se më pak është i dëmshëm nga të tjerët, si margarina. Shtoni gjalp dikun rreth 200 gram, mandej shtojmë 50 deri në 60 ml vaj, vazhdojmë edhe i përzim, edhe tash po i lyjmë secilën petë, pra 10 petat e para, po i vreni këto, edhe pasi t'i lyejmë, do vazhdojmë edhe do e përgatisim recetën, do bëjmë hapjen ose çeljen e petës, si në video që do ta shikoni, për çudi pra kësaj radhe asnjë petë nuk më shkoi huq, as nuk u ça, as nuk u kres, pra shikoni videon për ta kuptuar recetën. Po e shikoni që tepsien po e lyj me pak gjalpë ose margarinë, nuk prish punë edhe tash pasi që e kena ly, vazhdojmë marrim petët edhe një nga një, do i qelim kështu si në video. Tash këto pasi që i kemi lyrë me yndyrë, po e vreni që po hapen shumë kollaj, edhe petën e parë nuk e sillim ose nuk e kthejmë nga ana që është e lyrë me gjalpë, por nga ajo ana tjetër, pra ku ka pushu, për shkak se ju e patë se tepsien e kemi ly me gjalpë, pra mos bëhet shumë, edhe mos na rrëshqet pastaj brumi, e petat e tjera do i kthejmë nga ana e kundërt. Po e shikoni se sa mirë që brumi po shkon, nëse brumi nuk ju shkon kështu, lirisht mund ta leni pak me pushu, por jo shumë, besoj që do të hapen petat kështu, si në video. Vazhdoj me petën e dytë. Dhe sigurisht e vrejtët që petën e dytë e ktheva nga pjesa apo sipërfaqja ku unë e kam ly me yndyrë. E kjo pjesa që është pa li, po e lajmë kështu, mbi. Të duket. Edhe kështu do të vazhdojmë një mbi një, do i rendisim të gjitha petat. S'ka nevojë me i ly në mes me i ndyrë, pra mundeni vetëm një herë në mes ose edhe ban pa li hiç, kështu vetëm se do i zgjatim njëra mbi tjetrën, si në video, pra kështu hapen let, ma let s'ka qysh me shku, po për çudi thash asnjë pet nuk u ça, as nuk u nda, duke e përgatit recetën. Brumi është perfekt, i mirë, i hollë, edhe vazhdojmë kështu, e përgatisim edhe byrekun më të shijshëm. Nëse doni me provu recetën, lirisht fillone, edhe ju, edhe bëhet një byrek pa rreth edhe tepër, tepër i mirë krokant edhe i shijshëm. Pra, thash fillimisht, vetëm 10 petat e para po i hapim në këtë mënyrë. E pastaj do të vazhdojmë edhe do e bëjmë mbushjen me gjizë dhe me vezë. Për mbushje unë zgjodha me përgatit, pra gjizë, vezë, tri vezë, dikun përafërsisht 400 gram gjizë, edhe vazhdojmë të gjitha i përzim kështu mirë, që të përzihen vezët me gjizën, edhe tash pasi kemi gati do i shtojmë në mes, pra është një përpeq tepër i shijshëm, tepër i mirë, një burek, pra që ja vlen të provohet. Nëse e përgatisni dhe ju, ju bëftë mirë. Tash pasi që e kemi shtuar gjizën, vazhdojmë me përgatitjen e 10 kuleçve të tjerë. Do i hapim njëjtë, sikur të tjerat, do i lyejmë me vaj edhe vazhdojmë i çelim sërish, sikurse ato 10 të parat pra. Brumi pra tash shkon shumë mirë, s'keni me pas problem në hapjen e petave, besoj. Shikoni se sa mirë që përgatitet receta. Provoni edhe ju nëse doni. Edhe besoj që do ta pëlqeni këtë recetë. Tepsia është përafërsisht dikund 42 cm. Edhe krejt në fund e lyejmë me yndyrën që na ka mbetur. Edhe do e fusim në furrë të nxehur në temperaturë 250 gradë. Pasi që e kemi pjekur kështu mirë, edhe është skuq mbi, është gati, është krokante, edhe pjesa poshtë është pjek mjaftueshëm mirë. Pra kjo është byreku më i mirë që ju mund ta përgatisni për familjen tuaj. Ne do ta lëmë burekun që të pushojë për 10 minuta mbuluar ose 5 minuta tash varet si e doni ju të nxehtë e pastaj e provojmë edhe e shijojmë. E lëni të mbuluar që pak të zbutet. Edhe pasi ta kemi gati, ne vazhdojmë edhe e provojmë këtë recetë. Pra shohim edhe rezultatin e byrekut të sotshëm. Na ka dalë një byrek tepër i mirë i shijshëm. Shikone, është tepër i mirë. Nëse e provoni, ju bëft mirë. Edhe neve na bëft mirë, edhe mirë mbeçi deri në recetën tjetër të radhës.